Ja, bukur në mbronë, portieri i ekipit Pastriotit dhe shënon të Mursadiu. Sërën Beqiri, të fjerin dhe të kësë Zaskoku, në të Flamur Saliu dhe shënon. Flamur Saliu shënon golin e ti të dytë në këtë takim, rezultati është 13-12. 13 minuta e 10 sekonda para përfundimit të këtë takim. Shënon Flamur Saliu, sërën. Golit 3-24 me një, shënon Flamur Saliu, sërën. Salihu, në gol, 3-1. Ka gabuar shefa. Salihu, në gol, gol, Flamur Saliu shënon. Goli i dytë i Salihut, 10-2, 8 gola përsi për Kastriotin. Një bukur, Flamur Saliu shënon golin e parë. Flamur Saliu shënon. Ari të shënon golin e dytë. Flamur Saliu. Një bukur, Flamur Saliu kanë të prej këtë aksion. Dhe shënon golin e tretë, e shënon në Flamur Saliu, Koçë Drajkovci. Shënon Flamur Saliu. Shënon Flamur Saliu. Panjuan në zonë, në kumiston në shpetë, në kumendrët e Pastriotit, shënon Flamur Saliu. Voli pesti të mund të një. Së të bjëme 22 është të rezultatë. Që në këtë aksion të të mund të një të shënon voli në gjashtë të mund të një. Që mund të shënon të mund të një. Në të timën të një të një qatë. Shënon Flamur Saliu. Në asërën në shpejt. Shënon Flamur Saliu. Golli 5 të e Flamur. Shënon Flamur Saliu. Golli 3 të e Flamur Saliu.
parë në këtë vit, do të jetë drejt boshës së Gaston Arizit. Me ja ka sulit. Si dytë, realizatori më i mirë aktualisht. Në tjetër në njerë ka pasuar punë të përgjithja nga Valen Zerka. Haji Musa e kupton dhe primin e ti. Hajrezi me zëzat. Të rrimë Samur Saliu, edhe që djallot të rrimë kuotën e tri golave të Samur Saliu. Për balë ka veteranin. Beshiri, të cilin të jenë spangur dhe kam postur dhe portarë dhe të sukcesive të reja, të e mullin zëtanë. Që fa i mbesh e ju të sukcesive të afrë. Saliu ka intervenuar, kundër zbritja shpejt e ti dhe bjaftë mirë po driblon Trajkov. Tjetër, ku ka rinë të realizoj avni strefi, kundër zbritja shpejt. Lamor, Lamor Saliu për bal veton e Ajrizit. Saliu realizon. Goli ti 5 i pari në pjesën e dytë. Pas 13 minuti i parë ka mbetur edhe 26 sekonda. Saliu rëmben topin. Pëmbot në mënyrë të paljushme nga Beqiri dhe Reniseni. Lamur Saliu tani bashkangjitet e Krem Alokut. Më mirë të themi edhe taktik që përdor trajneri Boazeri. Shumën tani Lamur Saliu 12-11, 20 minuta e 30 sekund duken paksa më të lëshuar. Kundër zbritja e shpejt për mes Saliu më efikas në radhët e Kastriotit me takimin final të vlamshëm për Kupën e Kosovës, i cili ka qenuar 7. Kërcojmë edhe një kush do të dalë fituesin nga ky duel. Prap që është përsi e thellë, gjuajtje nga 7 metra në favor të